Edhe pse në fakt është shumë ndërlikuar pjesa e ekonomisë, ne kemi përgjithësuar që ta flasim edhe në këtë orar ku shumica njerëzve ndoshta nuk e kanë mendin te GDP-ja ose te disa detaje tjera, por tematika e sotme për ekonominë lidhet me 10 vendet e botës që kanë pësuar edhe një rritje ekonomike më të madhe gjatë dekadave të fundit sesa vendet e tjera. Normalisht ata janë vende disa me numër të vogël banorësh, disa me numër shumë të madh, por që kanë një lloj pozitiviteti të konsiderueshëm dhe për të përmendur sepse duhet i marrim shembull edhe për vështirësitë mëdha që kanë pasur, sidomos ekonomike dhe politike, por i kanë kapërcyer në mënyrë të tillë që tash i njihen edhe si pjesë e kësaj vjetëçe. Filloi me Emiratet e Bashkuara Arabe, e cila kjo zonë mban edhe vendin e parë sepse lidh dhe Europën, Azinë dhe Afrikën, dhe përveç faktit që eksporton vaj dhe gaz, ka edhe ndryshim politike shtetërore sepse po fokusohen shumë njerëzit te zhvillimet e degës financës, po ashtu te real estate edhe te udhimet. Diçka tjetër e mirë e qeverisë është taksat e ulta dhe fakti që ka politika shumë shoqërore friendly ndaj bizneseve të reja që i ndihmon bizneset e reja, jo vetëm të atyshme, por edhe të shteteve tjera që shkojnë atje, por ka një problem që këta po përpiqen ta rregullojnë që nga që klima është me temperatura shumë larta, harxhohen shumë lek për të ti bërë njerëzit të jenë në rat, po për ta balancuar, por ekspertët e ekonomisë atje në fakt ndryshe prej disa vendeve tjera janë me të vërtetë ekspertë ekonomie dhe dinë çfarë bëjnë, dhe kur merret për bazë fjala ekspertëve aplikohet dhe temperaturat janë pengjes shumë e madhe, po idenë e tyre janë edhe më pozitive. Vazhdojmë në Egjipt, aty ku lidhja e detit kuq me detin Mesdhe përbëhet prej kanalit famshëm Suezit, dhe Egjipti pavarësisht se ka edhe ai gaz edhe vaj, merr shumë të ardhura për çdo vit prej monumenteve, dhe jo vetëm prej piramidave, por prej shumë monumenteve tjera, të cilat kanë qenë edhe kryesore në fakt në lidhje me turizmin që duhet thënë është një prej industrive që jep shumë lekë atij shtet, pavarësisht se ky është i konsoliduar nga një ran politik, por prapë egjiptianët kanë probleme tjera që lidhen edhe me trashëgimi prej shumë shekujsh. Shkojmë në Katar, aty ku gazi eksportohet shumë, po pozicioni gjeografik ndihmon ata që të ketë edhe një tregti globale, sepse jo të tëra vendet kanë pozicion gjeografik të mirë për të bërë tregti globale, por mund t'ia vlen përmendet që përveç politikave qeveritare shumë të mira në lidhje me biznesin, prapë duke ftuar dhe duke ia bërë të mundur bizneseve klimën aq të mirë sa që të investojnë, edhe qeveria vetë po bëjë investime të klasit parë botërorë, po duhet thënë, dhe po shpenzon shumë lek në mënyrë që ta përparojnë shumë shtetin. Një shtet tjetër është që është aty, sigurisht që njihet për naftë dhe për vaj, i famshëm botë, Arabia Saudite, vazhdo në zjerë lek nga kjo, vazhdo në zjerë lek tash edhe nga bashkëpunimet prej minimumi 4 dekadash me pavarësisht disa kundërshtimeve, pavarësisht edhe disa zonave të brista ekonomikisht, por kanë bërë bashkëpunime shumë dha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe plani ekonomik i përbërë prej shumë ekspertëve të ekonomisë cilët edhe përshtaten me idetë shtetërore, është në vitin 2030, ketë shumë privatizimet, ketë shumë zhvillim të turizmit dhe të showbizit. Normalisht edhe aty, ashtu si që edhe në Katar, kanë politika që ulin taksat shumë, sepse kanë edhe një problem që lidhet me, që është problem po ata po e regulojnë, që janë numri i vogël i banorëve. Është problem fakt disa shtete. India, 7% rritje të GDP-së për çdo vit, dihet tashmë India ka marrë shumë, janë edhe 1 bilion vetë ata, janë shumë si numër njerëzish, dhe kanë edhe shumë produkte që i eksportojnë, kanë edhe shumë investime të huaja që shkojnë atje në Indi. Kina s'diskutohet, që në 78-ën Kina ishte një prej politikave open policy që i ftoi edhe shtetet e tjera pavarësisht se shteti komunist do vazhdon të jetë e bëri bisht deri diku, gjë e mirë kjo, i ftoi edhe shtetet e tjera që të investonin aty dhe u rrit shumë investimi, sa më shumë që investoi aq më tepër u rrit edhe turizmi sepse ka shumë botë Kina për të investuar dhe ka shumë gjëra për sa i përket asaj pjesë të Azisë që ne në Europë edhe në kontinentet e tjera nuk i dim, dhe njerëzit tash duke u lehtësuar edhe pjesa udhimeve edhe nga ana politike kanë
kanë patur të mundur që të shkojnë në Kinë dhe të shohin shumë realitete shumë interesante. 9% është rritja vjetore e GDP-së, është më mirë se sa India. Dhe ka shumë eksporte, diçka ndihmuese për njerëzit është kosto ja ulte punës që ka bërë që shumë korporata, shteteve tjera, shkojnë Kinë dhe ti çojnë seritë e tyre atje dhe komplet punën e tyre ta çojnë atje. Dhe jo në vendet e tyre. Tash kjo i bën dëm ekonomisë të vendeve përkatëse, po është e mirë për ekonominë kineze, siç duket edhe ata ja kanë arritur. Tajlanda njihet për zhvillimin elektronik, për atë agrikulturën edhe për transportet, sigurisht edhe për shërbimet. Normalisht njihet edhe për detaje tjera siç janë edhe korrupsioni shumë i madh dhe problemet politike. Tash me këtë Covidin i ra shumë keq, por qeveria pasi u morr urimor situatën në kontrol, po bën të mundur që të ketë një rritje si që ishte para Covidit dhe dal nga dal ata po e arrin edhe qëllimit. Singapori fitoi pavarësinë në 65-ën, jo shumë larg, duhet thënë, ishte koloni, por pavarësinë se fitoi në 9 vit, rritja ishte shumë e shpejtë. Në fakt, njihet si një prej industrive model në botë për financë dhe për bankë, është jashtëzakonshëm, si shtet edhe elektronika me farmaceutikën kanë zhvillim shumë të madh atje, shteti i vogël, ka një problem se ka plakje njerëzish, qeveria në fakt po përpiqet ta rregulloj këtë duke subvencionuar shumë edhe universitetet, në mënyrë që njerëzit edukohen shumë mirë, por po ashtu ka politika favorizuese të qytetarët edhe në healthcare, në shërbimet mjekësore, gjë që ne këtu e parasysh. Shkojmë në Brazil. Brazili vend shumë i jashtëzakonshëm për sa i përket sporteve, sidomos futbollit, por edhe për sa i përket eksporteve që dihen që janë kafeja dhe sheqeri, por ashtu edhe automobilet dhe produktet e aeronautikës, të cilët nuk e dihen fakt që ekzistonin në Brazil, por që ka një rritje shumë madhe dhe atje. Brazili ka një pasiguri për sa i përket turistëve që shkojnë e vizitojnë, po ashtu ka bukuri të jashtëzakonshme. Korrupsion shumë i madh dallohet dhe me Covidin kishte shumë probleme, por qeveria tashmë, jo vetëm kjo, dal nga dal, po e stabilizon sepse duhet të ulet varfëria nëpërmjet politikave që subvencionojnë këto shtresat e varfëra, diçka që në fakt tregon për zhvillimin e vendit kur bëhet realitet, jo kur flitet për të. Dhe në Brazil kjo gjë po bëhet realitet, dal nga dal, po është një grumbull shumë i madh banorë që jetojnë aty dhe shumë vijnë edhe në Europë për të punuar, por qeverit atje sigurisht kanë korrupsion dhe kanë vështirësi, jo të tëra qeverit, bile shumica nuk nisen për të bërë mirë, por në këtë raste zhvillimet ekonomike që janë pozitive, të dokumentuara kështu nga ata që merren me këtë gjë, tregojnë që qeverit tash po janë më shumë pozitive se sa negative në këtë aspekt. Dhe shkojmë te vendi i fundit që është jo prej rëndësisë, po shumë interesant, Japonia, që ka një rritje shumë të fortë që prej luftës së dytë botërore, ku pati probleme shumë të mëdha Japonia, sidomos në luftën me Amerikën, por ju çuditërisht pikërisht me atë shtet ka më shumë bashkëpunime që pasi përfundoi lufta. Pra ishte një falsitet shumë i madh, i cili kushtoi jetën qindra mijëra njerëzve, ta ky ishte rulet. Njihet normalisht Japonia në botë për teknologji, për shumë produkte të tjera, të cilat edhe eksportohen me një rigorozitet shumë të madh dhe me një seriozitet shumë të madh për japonezëve. Edhe qeveria e djeshme ka politika shumë pro bizneseve dhe një prej faktorve se pse ekonomia japoneze ka një zhvillim që prej luftës së dytë botërore është edhe ajo që lidhet me automobilet. Kemi shumë marka automjetesh që prodhohen atje dhe ata ndryshe prej korporatave tjera nuk i çojnë në Kinë, po i mbajnë aty në vendin e tyre dhe kjo është shumë e mirë. Po plaket Japonia, banorët po plaken edhe kjo duket, edhe në Japoni ashtu siç edhe në shtetet e tjera zhvilluara borxhi shtetëror shumë i madh, nuk e di a do ta lajmë ndonjëherë, s'po ndërmendja, por prap ndikojnë shumë për mirë shpikët e kultura japoneze që është diçka komplet ndryshe, po, dhe fakti që edhe japonezët investojnë shumë për universitetet e tyre, për komplet arsimin, po sidomos për pjesën e universiteteve në mënyrë që njerëzit dalin me të vërtet kur dalin prej shkollës, dalin me njohuri shumë të forta, të cilat aplikohen dhe kanë një lidhje logjike shumë të dukshme mes atyre që studiohet në shkollë dhe atyre që mund t'i aplikojnë në jetën e përditshme, prandaj dhe është një shembull shumë i mirë për të marrë parasysh. Mirë, në fakt
investimi tek gjenerata qytetar Simon është një gjë shumë një pikë shumë e fortë në fakt që do të bëjnë pjesa e shtetit. Mirë, ne do falenderojmë sigurisht sponsorin tonë general, që është Eolden, që ju keni sigurisht 20% ullje për të gjithë muajnë të torë, kështu që nëzitoni, sepse kanë ngellur edhe pak ditë, por jo vetëm ndoshta të bëni vizitat të ndryshme dhe problematika që mund keni, por edhe të bëni një vizit dhe mos i lini sigurisht për momentin e fundit si që ndodhë vazhdimish ku mund të keni pasaj dëntimit të dhëmbe dhe që nuk mund të edhe të regulohen dhe njëherë. Yeah. Kështu që nxitoni tek Keolden, do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit, qëndroni me ne.